edhe me to procedurën e garave në mënyrë që të fillojmë me rindërtimin. Kjo është përmbledhja, ajo që unë duhet të them në mbyllje për para se t'jap fjalën kolegëve që kanë detyrë të bëjnë prezantime më të thelluara, është se krahasuar me proceset normale të analizës, planifikimit dhe të projektimit, kemi ecur shumë shpejt, por nga tjetër, jemi shumë të vetëdijshëm që njerëzit kanë çdo orë, jo çdo ditë, çdo orë pyetjen se kur do të kthehen në shtëpi. Dhe për këtë dua që të kërkoj me shumë përgjegjësi durimin e tyre, pasi ne po bëjmë maksimumin dhe duam që të bëjmë një proces rindërtimi ku gjithçka të jetë sipas standardeve, gjithçka të jetë sipas kushteve optimale për ato kategori ndërtesash që janë pjesë e procesit, dhe ku në fund gjithkusht marr një shtëpi më të mirë se sa ajo që kishte nga kjo pikpamje. Për këtë arsye është e nevojshme që të bëhet pa durim. Më vjen keq që në raste të caktuara kam parë edhe dezinformim, edhe përpjekje për të njollosur procesin, duke u përpjekur edhe njollosja e miqve tanë që janë tutje përfshirë nga organizatat e rëndësishme të solidaritetit, të cilët duhet i falenderoj në mënyrë të veçantë për bashkëpunimin, për durimin dhe për faktin që jo vetëm kanë kuptuar, por kanë mbështetur dhe kanë garantuar që procesi të jetë një proces i përbashkët dhe integruar, dhe jo një proces ku secili hiqën drejtimin e vet, bën çfarë i thot dëshira dhe mendja e vet, duke krijuar konfuzion edhe një lloj pazari të madh ku smeret vesh e kujt është tezga. Kjo është pjesa që meriton një vlerësim edhe një falënderim, dhe me duaj shprehur dhe solidaritetin miqve që i kam në dy krahat edhe përball për këto goditje skandaloze që s'kanë si lidhje me pozicionin dhe me angazhimin e tyre, sikur me demek nuk po bëjnë asgjë, edhe donacionet nuk dihet ku kanë shkuar. Siguroj edhe herë që të gjithë, që çdo qindark e publikut, qoftë përmes buxhetit, qoftë përmes donacioneve, qoftë në drejtim të qeverisë, qoftë në drejtim të organizatave që janë përfshira në procesin që janë këtu me ne, është në pritje të ekzekutimit të projekteve. Dhe ekzekutimi i projekteve kërkon edhe pak kohë për të nisur, sepse projektet duan kohën e tyre. Shumë faleminderit, po jap fjalën ministrit të rindërtimit. Kush është i pari? Po, ministri i rindërtimit për pikat, sipas pikave që janë këtu të shkruar. Faleminderit kryeministri, faleminderit. Gjithë pikat do përmbledhen në një prezantim shumë të shkurtër për ta pastaj lejuar për pyetje diskutime të ndryshme. Fokusi sot do të jetë tek ecuria e procesit.